Amerika edhe Evropa kërkojnë suspendimin e taksës. E kërkojnë që është, si me thonë, parashi pozitive, me bo gjesë në dy antë, mu relaksu gjendja, mu më rini marveshje. A për ndër për një veshpaka, kërkojnë diçka në kontra nga Serbia, nëse Kosova kërkojnë? Po, ka, ka ekvivalent gjithë nga Serbia, nga i qonë të besh, nga gjithë, po, a qka është me rëshime e thonë? Ne, sa po e shpjegu në kush jemi, që ka ndodhë në vendin tonë, është pa kuptim të pra na me pranu presedan, që i bohet shembol, me të kërku tyje, me hekdojnë nga diqka, me të nxjerë kushtet. Në princip, kushtet mund nxjerë pala viktim, na, mu i mi thonë, na jemi të jëdhënu, na jemi të mërzitu, na jemi të lëndu, se na keni vra, na keni prej, na i keni bo këto, edhe na, na mu i marë të avolim, po i kem do kushtet, vim nëse kështu kështu. Po nëse ti prano kushte, ti e ka prano në pozicionin tonë në gabum, edhe nuk u zonë Kosova me e prano, se kjo ka pasoja edhe në fund, mërveshe finale. Do të kuptohet qartë që Kosova ka qenë viktim, që Kosova shmu i vendosë kushte, edhe nëse do në fëshinësi, du shme një ofë Kosovën, kaq, nëse do treg, nëse do ekonomi, pra, unë nuk mendoj që takë sa ka me u hek në jarë, ju këmë thënë në të kalume, nuk këmë desh me te pru me arogancë, edhe vërtit nuk kemi arogancë, në te, po e kemi prej zorit, po na nuk mui me pranu kushtet e Serbisë. Po në të haron Serbia që na të pranoj kushtet për shkak dialogu. Nëse Serbisë i pritet edhe ne na pritet. Po Serbia deri tash koha i na ka kushtu vetëm neve. Se Serbia fiton pare prej nesh në transmisionin e lartë, elektrik. Janë 10 milion vetë. Ka fitu në telefoni, në kohë telefoni. Fiton plot rafshe tjera pare prej nesh. Në hapshirën aerore, në plot qanë tjera. Ka fillu me i kushtu e atyne, pra financiarisht po flasë, pastaj tash do t'i kushton edhe në dinamikat e integrimin në BE, përshka këse kapitët të t'kanë vështirësi me umbyllë ata që e në hapë, si do mosaj 35. Bazun këte, pra ne nuk kem arsyje me paniku pse nuk nga ka njofë Serbia. Kem në interes me nga njofë Serbia, po është interesia, nuk është vetëm i unë, është e tyre.